Do shkojmë tani për një moment për t'i dhënë një shije të vogël të asaj që ka qenë Paris Fashion Week, e cila kulminoi ditën e martë të kësaj jave, por është një kohë e çuditshme në botë me luftrat që po ndodhin, e gjithashtu me këto lëvizjet Me Too, gjithandaj Franca ka ca gjyqe të mëdha që po hapen, dhe kjo reflekton edhe në botën e modës, një përgjigje që dizajnerat e famshëm kërkojnë t'i japin kohës kur ne jemi. Dhe ajo që është vënë re nga kritikët e modës është se ka patur këtë radhë një dëshirë për t'u arratisur nga realiteti, duke u kthyer pas në kohë ose duke shkuar në surrealizëm, kanë thënë ata. Dhe disa prej modeleve që janë shfaqur në këtë javë të modës e janë ilustrojnë pikërisht këtë. Për shembull tek Chloe, që është Chemena Kamali, është dizajnerja kryesore atje. Shikon që ka printe me lule, me që pyete çfarë na, ata ka printe me lule, këmisha të rrudhura, gjithashtu motive balerinash, bluza të mëdha janë çfarë Chloe ofron. Te Valentino për shembull, ku Alessandro Michele është kryesori atje, ata kthehen në retrot e viteve 70, ku e qenë edhe kulmi i Valentinos, me papionet, me polka dots, me dorashka të thurura, gjithashtu më tutje pasaj shikon kjo është nga N. Demuel Mister, që është një fjalë vështirë për të thënë, po kjo ka për shembull këto jakat e shfrenuara, ca lloj çepjesh transgresive, diçka që kanë shfaqur ata. Por në përgjithësi, është kjo është po themi rryma që ka ardhur këtë vit. Surrealizëm, kthim në retrot dhe ngjyra të cilat, me sa shikoj unë, vetëm ca raste janë të ndezura. Sa e bukur kjo. Në shumicën e kohës, pastaj polka dots që nga shumë e pranishme në fakt, edhe që nga kombinimi i pinkut me pika të bardha ose e kuqe me pika të bardha. Xheba të ndajnë gjithashtu. Në rastin e Valentinos ka qenë kjo polka dotsi, pra pika e bardhë dhe trëndafilat e kuq kanë qenë koleksion të viteve shumë përpara, pra kanë rikthyer atë shtampin. Po ka pasur disa koleksionet që nuk di më mend tani cilat brende konkretisht, po që i kanë bërë gjëra më futuristike. Kjo është për Grita Dumën, për shembull, me kostum që i gjer i madh aty edhe një lloj patosie. Ja rikthyer edhe një herë këto, po themi, kjo është Balmain këtu që ka një tendencat më maskuline, po që gjithsesi në vetvete janë sensuale kur i veshin vajzat. Ose të shpeshur e fare si fotoja në fjalë. Edhe kjo foto e tani po shikosh është po ashtu në të njëjtën. Po e ka fajin Kanye West që zhvesh gruan, e kupton, edhe ja fillon zhvesh gjithë. Po mirë tash, tash Kanye West që zhvesh gruan, detyrën e burrit po bën. Po. E ndihmon, të lutem, është zinxhiri. Zinxhiri brava. E kisha në daljet publike. Jo në daljet private. Ajo grua. Ajo është Allah Bianca. Bianca për Bianca. Shumë mirë. Okej, kaç kishim? Diçka për shikoja sot me që kishim ritën këtu apo flisim për atë që është vetdia ose kjo që quhet mindfulness. Ose consciousness. Po, tregon ti një, ishte një, ai është mësues, në fakt ka një ndjekje shumë të madhe në Instagram, kam përshtypjen, po ai një ushtrim që bënte ai me vajzën e vet, 4 vjeçare apo 5 vjeçare. Thoshte shtrihim në bar. Po mendon këtë mund ta bësh me fëmijën tënd. Dhe fillimisht i thua ti 5 vjeçarit, i thua çfarë shikon? Qelin. Çfarë shikon? Ndaj do të thotë fillimisht qelin, pemët, red. Pash një zog. Ashtu përqendrohet. Etj, etj, po. Dhe ai është i përqendruar, është i vetdijshëm për atë që mendon drejt tij. Pastaj thosha, pyetja e dytë, i thosha çfarë dëgjon? Në fillim thoshte zojisht. Ekskavatorin. Vetëm zojisht, i thosha. Pastaj rrinte, dëgjonte, dëgjoi edhe shushurimin e gjetheve. Dëgjoi edhe një gjë tjetër. Pastaj pyetja e tretë ishte, kur fëmia është i vogël mund të dëgjoj ose ndjeson dy gjëra ose tri. Pyetja e tretë ishte, çfarë ndjen? Edhe fëmia thoshte, ndjej këpucët në këmbë, ndjej kapuçin që kam në kokë, ndjej shpatullën tënde ku jam mbështetur. Dhe ky thoshte ai, në ato 5-6 minuta që mund të kalojnë, është një ushtrim shumë i mirë për fëmijët në vetdijsim, edhe në të qenit atje në mindfulness, po e quaj kështu, sepse i bën që të përqendrohen tek ajo që është rrotullë. Është një nga ushtrimet që përdoret edhe më së shumti edhe për njerëz të rritur, të cilët kanë ankthin ose depresionin, sepse i ndihmon pikërisht për këtë gjë, të fokusohen në të tashmen. Edhe kjo është shumë e rëndësishme, i bën më mirë sidomos edhe kontakti me natyrën. Dhe një gjë tjetër që kam dëgjuar dhe lexuar dhe shumë interesante, është pyetja që të bëjnë për sa i përket frymarrjes. Mendoni ju që bëni frymarrje të duhur jo, përgjatë ditës? Jo. Jo, fare. Pra, hera herës. Është e vërtetë. Njerëzit mendojnë që nga që po jetojnë dhe janë gjallë dhe po marrin frym. Po në fakt jeri, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Ne nuk dim të marrim frym ashtu siç duhet, nga jetesa e shpejtë sepse vrapojmë. Dhe mirë është të ndalojmë qoftë edhe pak sekonda të bëjmë frymarrje të thella. Sa ajo është frymarrje. Jo këtë që bëjmë ne. Po, është me zhurmë ajo, dhe prandaj unë nuk e bëj shpesh. Unë kam kështu kur mbushem plotësh.
Edhe kanë çik zhurmë dhe duhet ta mbaj pak. Më pëlqen zhurmë. Frym duke folur në të njëjtën kohë do të bëj shumë gjatë, do të bëj shumë. Lëndë, si apo me frymëri? Unë kam pasur. E kam zhurmë, është delikat. Dango, ule pak bazën, fikë bazën. Le ta provojmë një herë tash, pra do të rreqim frym për sa sekonda do e bëjmë. Po sa të doni, sa të doni, sa të doni, 23 sekonda. Tua shpjegoj? 10 ose 5. E mira është që thjesht ti të ndihesh po mbushesh me frymë. Po mbytesh, po mbushesh, po mbytesh. Së shpërndaj këtë gjë. Ta provojmë, ta provojmë, pa folur. Do të mbash sik më gjatë, na. Se bëj dot, nuk e bëj dot. Ndoshta s'ke kohë, se kusht mjafton të mbushësh zëdua. Edhe jemi nëpër shtëpia dhe makina, ju lutem. Sepse mushkrit poshtë kanë dioksid karboni dhe për sa kohë ti mbushësh plot me frymë dhe pastaj nxjerr ke çliruar gjithë dioksidin e karbonit që është toksik. Edhe thith oksigjeni. Ata provojmë, ata provojmë. Tentoj që këtë jetë emisioni më i çuditshëm në Top Albani Radio. Edhe mendoj që jemi hapa të durr në të drejtim. Mendoj pa shikë një në makinë njëri që është i stresuar, edhe i kujtove që do të thotë. Sa po u shpëtuam një herë, po shpëtojmë Shqipërinë. Meqenëse na fjalë tek ndihma ndaj të tjerëve, siç po bëjmë ne këtu, unë e kam nxjerr ndërkohë. E kam me dikë tjetër. Ka lënë gjurmë. Shikom, për shqiptarët është spektakli i madh emocionues në Top Channel, ku në qendër vendosen njerëzit e thjeshtë me historitë e tyre frymëzuese. Një program që bën bashkë shqiptarët për të shpëtuar jetë, për të strehuar një familje, për të realizuar një ëndër, apo për të dhënë kuraj. Kështu që sonte në orën 21 në ekranin e Top Channel është për shqiptarët. Ju a rekomandoj. Mbani frymën njerëz. Dhe ju rekomandojmë gjithashtu edhe Live from Tirana. Atëherë, duke qenë se sot është e premte, kemi edhe bursën e Instagramit, meqense e pa gëzuar kështu, mua m'pëlqen ta them ashtu. Eurobie bursa rritet. Ne çikojmë ç'ndodh. Se si do t'i kenë punët miqtan me ndjekësit e tyre në Instagram për gjatë kësaj jave. Pastaj do të kemi të ftuar Gjilda Luzin, duke qenë se është pjesë e Goca dhe Gra dhe që do të jetë çdo të shtunë në orën 22 në ekranin e Top Channel, do të flasim për këtë eksperiencë të re të saj. Dhe në pjesën tjetër do të kemi Anda Petanin, instruktore joge dhe këshilluese për mirëqenien mendore, fizike, shpirtërore dhe do të flasim pikërisht për disa këshilla se si të përmirësojmë jetën tonë. Okej, bukuri. Kështu që vazhdon kjo temë sot në Top Albani Radio. Super. Dhe premtia është gjithmonë full. Ne from Tirana, më sa kam rënë. Siç e thon mbrapsht, lëfu. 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 Ti kujtoi pak pyetjen e pamundur se nuk e kemi ende një fitues, mbetet për të hënën ç'të bëjmë, mendoni të shtunë të diel 74% e njerëzve nuk e kanë këtë aftësi. Kan bërë kurs. Për të gjën, kam paguar dhe lekët, dhe teori dhe praktikë. Po, pasi bën kurs, pasaj bën rekurs në gjykatën e lartë. Po mirë, kemi një fitues të kuicit muzikor të paktën. Kjo është për një kupon prej 50 eurosh për tek Flower Store. I lumt numrit që mbaron me 520, quhet Audrey. Audrey Hepburn, po mund tjetë e frymëzuar nga Audrey Hepburn, por mbaron me 520, ke fituar pra 50 euro për tek Flower Store, dyqani kosmetikës, dhe ajo ka thënë që është Timbaland, Justin Timberlake, Carry Out.